Djathi është i pasur me proteina dhe kalcium, por nuk duhet të pruar, sepse ka po ashtu shumë kalori. Ekspertës kanë sugjeruar se ka disa djathra që i bëjt mirë shëndetit tonë. Rikota është djathi mëj shëndet shumë. Ky djath ka përqëndrim të lartë të proteines e hirës, i cila absorbohet lehtësisht nga trupi. Pra, për dikoj që do të bëjt muskuj, dhe ndërko nuk do të shëndoshet, ky është djathi mëj përshtatë shë për të ngrën. Rikota prodhohet nga hira i qumshit të delës, Lopes dhe dhisë. Si pas ekspertve, djathrat më të fort, si parmigjano, pekorino ose guda, janë gjithashtu ndër opcionet më të shëndetshme, kur konsumohen pa e të pruar. Këto djathra përmbajnë më pak uj dhe janë më të përqëndruar. Gjithashtu, kanë më shumë kalcium dhe njerëzit dhe ngopen më shpejt me sësit të vogla nga këto djathra. Po ashtu, ka edhe djathra të mirë për menagjimin e peshes. Djathra që janë të pasur me proteina dhe më pak në janë opsione të shkëllqyra për njerëzi që nuk duan të shëndoshen, si për shembul djathi zviceran, djathi qedar dhe rikota.